Ky serial mundësohet nga Telkos, Qendra ACI, Itko, Patos, Unisolar, Melodia PX, Momo Rent-A-Car dhe Premium Residence. Bashka like, bashka like, bashka like, bashka like, bashka like. A nice emoji, baba? Po, de nice, de nice. Jo, jo nice, jo. Po mene, shumë nice, po jo mi a nice. De djem non ose Vanessa, sa jo kon? Po që a ka dhe një problem? Ka, ka shumë probleme, baba i Haxhis. Po te i kalohen. Te i kalohen nëse jemi bashk, ha? Bashka like. A, po, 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 ma e, ma e dhe kje këtal. Une nuk e kisha ndërmento te i Mikey Anton që shkoj në bank. En mendova se dhe boj më erë, prapë mendoj se këmë bëhë më erë. Se banka e kishtë qitë në në kante, kishtë qitë bënë asën të ujë. E në unë që të pare gjë i shajta gjë, për herët me që sajës gjë kemi bëhë, i mora paret, shkove e pagujte, e një të hiqi pak pi problemeve, e në besoj se këmë bëhë shumë më erë. Jo, a? Shumë të njëve në e këthy, po adin nona, nona ka qef musil dhe dëpikave, adin mi diskutu. Kush i ngja? Nona. Që nona? A i ka pi hop. Hopa të tensionet a i ka pi. Ma pin hopa për qepe, s'po i pika kur është smut. Në ose gromi në banka një kafe, që të të pejmë? Kafe? Apo dhujem shpiteme, që bën kafe vetë? A shto, a? Vinja, do kafe mi loqë. Hajdini, hajdini, hajdini qëto. Ulluni, ulluni. Ulluni. Ullu. Banka e ka pru këtë dokument, ku thotë se pronari i banesës në lagjën Ulpiana është në zdek Muzbajdin Qumili. Po, unë jo me e, a më nuk është është të taj si tha Inge. Është në zdek Muzbajdin Qumili, pikë. E pëse pronari ti? Pëse këmë gjithi une? Banesën teme? Po. Po, ma mirë, o mamë, se më konë namën të bankës. Të më shëllë. Sa e ki pagu? Sa pare? 164.000... E kishtë do centa ringa të heklit pare, qëllë. Aha, aha. Po, a nuk mujtë të që ato pare mi deponu në bank, e me në këthynive prapë banesën, a? O, Inge. Ndjo pak, se shte e të nervosi e, qapu me. Ndjo, u thash lugatave të banka taj. A ka dhe mundësaj të bëjmë dhe një marveshe? Thanë, nuk ka asë një loj marveshe, ma ato që nuk e kanë dajtë besnik kreditit. Do me thonë, bankës që nuk e kanë dajtë besnik. E, ato që nuk e kanë dajtë besnik kreditit, do me thonë, bankës që një ju. Do me thonë, na ta që tuti do të jetojmë bashkë. Po. Qështë të këkohë kismet, gjithë thomë, pak kismet, pak nuk i gjinit dajtë besnik bankës, që të bojë një shkërë. Nimi, po kjo banes nuk i zepë as veta. A, tejat. Tejat se dëvajen e dejgja mjatë, dejgja nim, dejgja selim. Po. Dejgja selim? Po. E ku në hamam kam e shku qaj dejgja selim? A, ku ta djështë të menuj një ju, kur e keni marë kreditit? Përhem! Më shëllë se... Gjushe... Beni, ka me hi me punu, edhe ka me hi në kredit, edhe këna me blini banis më të madhe. Gjalli em, asë njëherë nuk mund të hi në kredit. Kredit ja për të papunët, ato gjithë punojnë e kom lafin, për ignorantat e në të padiqmit është krediti. Gjoj atë lëmë, asë njëherë kredit. Mam, a mu i me full? Po, full. Se ma herët që më thajmë më shilë gujën, a mu i me qilë?
Hajde, jo, jam, qere, qere, fol, fol. Masi edhe burri I shpis. Po, po. Shpia e burrit. Po, po. Unë mendoj që gjitha mund të zgjidhen me një riorganizim. Pra, mund të bëjmë kurban, a? Kurban, a? Thani kurban me bo dhomen salonin, pe bëjmë kurban edhe po flejmë bashk unë edhe një gjinë salon. A, nap, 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 unë nuk fi salon. A, harohat më abet. Unë du të fi të sobe e ingjës. Nuk është sobë, o ka të narë, është dhomë. O, Mingje, ti kështë ditë e këto punë që thashtë soba, terminologia, nuk do të vente punë njërë këta. Në këtë banesë flejë une. Bile ti e kom kujtim pëjtitës. Edhe nuk ka vend për tjere. Kjo është banesa e me dhe unë e flejë këtu. Qështë e jemi? Mshele, mshele. Tu pas për djemë Prishtinë t'i shko në lidhëshme. Dhe gjoni, unë vërtet nuk e kom moshën me bo skandale. Pa ma, kërëm kërë në re, besa edhe revolë e kom majtë, edhe kom bo skandale. O, po ta shëm moshë edhe nuk po kom forës, nuk po muqia. Inge, fol. E prejshë pak punë, shtaj e në mu më unda, e mora kom të thom një lafë. Unë sinqerisht kom prejtë një falenderim të madhe pionës tënde. Falemderit për çka? Që e shku në bank, e ke pagu kredin, e vjene ma uzurpon banesëna? Ani dhe gjyshe, ma mirë se në mena pasqit banka prej banesë. Ma mirë me flejtë në rrugë, se me këta. Jo, Inge, taj mu e di gji, taj mu vetë më... Vicu! Vicu ta! Pjote, më më detyrat përdori fjallar palidhje. Unë nuk duhet përdori fjallar palidhje. A mora vesht, e në taj, gjitha e buri shpes, a gjitha e, ku shijet e, me ty jom të folë, po, me ty. A në mund t'ja dalish pak goje kësaj avradi ta? Avradi? Po. Avradi në mëstart mërzi është doktoresh shkence. Që kjo doktoresh shkence? Pa e di një gjitho të të se dhe gjeselim gjio është përkot. Doktor me doktora është. Të gjom ti mu këtu. Ha. Në këtë banes, ose unë, ose ti. Une, se une pecarën bitë. Une pecarën bitë pare, të unë i këmë thamë. Atër e bash me shnet. Po të e baj me shëndet. Miru pashim, katunari, katunari keq. Katunar, katunar, pa këmë banes, mi këti shturpionën s'ka banes, une. Mësele, mësele, zapin. Ti bistit fërë. Zapin, o mam. O, mam, mam! Po shnet, ti thush që që duke? Na, be, kjo, këto janë që dijen, nuk edhe gjithë thamë. Krejt të i kaluan. Krejt të i kaluan vetëm se duhet të jemi të bashkuar. Do me thonë me vullnet të mirë. Do me thonë, qysh është ajo, vullnet i mirë... Do me thonë me vullnet... Jo, që se në onë mërë. Me vullnet të mirë njeri ju e qënë edhe ujin... Bap. Edhe parën për pjetë. Jo, be, qysh ka jo, be, be, gjinë mu, be, pak, be, vullnet i mirë... Shko mërë me gjyshën, be. A, qyshin ju gjinia e grave. Shko mërë me gjyshën, mu më prej këtë kjo susta, edhe unë e ta shkoj mërë me gjyshën. Mërë do bukë më gjitë të ta e kezja Pi bika mu, po mbika mu cu, po shkoj pak të nona. A dhe shkoj pak? A je happy tash? Po normal gjem shumë happy, ma ne e s'kom bindis Prishtine s'kom. Si mu jemi happy? A ty, krytësit vremqit ka me ta këput. Ma ne I veq. Ftere e jote, a? Në gjohë me babën, kjo familje ka nevoj për edukim, ka nevoj për mbështetje, ka nevoj. Pa. Nuk mundet bë njerit mare kej, qatë shumë kredit mare për ta renovu banesën. E, ku ke pa është ta? Këtë këtë? Pa lidhje s'kende. Ma po të kalin një problem tjetër ka, nuk mundet gruja të fole para burit. Nuk mundet të fole. Atë kujtoa të rëfmeti pas shperti në najote. A, ti që e këllë, o, o, baba, asë një herbe nuk e ka qelë gojen për para mi e, asë një herbe nuk këmbaj me, të në edhish për gjitë, edhish pëse? Vetëm se kishtë respekt për mu. E në shumë dujte. Për në unë këmë thashë shumë, be? A
Një baba në gjohë se duhet të kalzu një sinë. Më kalzua gjohë atë frekshme, më kalzua ljohë. Në gjohë është e në gjohë. Liza, unë shtatë zonë. Ha? Liza, unë shtatë zonë. Ah, që më kalzua. Skuta qare, ingjes topa, topa. Skuta qare, ingjes topa, topa. Ingja në balkon, u bo copa. Inshallah, me baba njallë është, inshallah. Unë e cavë që dëvo. Që e bombe, si këtë Prishtinës, be, nuk mire të vjashtë cavë që kjo që jo. Be gjithë jesë, veç ti se shnosh. Sa kësha lem një jesë, baba, gjithë, do se jesë. A, ta këshim rajin e nana, ku ti se kolona. A, ti se kolona, gjallë. Mam. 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 Mama. Falj. Mami. Mama. O, mam. Fol dhe fol, fol. Arruva që kështu të tonde. Hajde, mamë, se më ki mua dhe ti, ej, edhe o Sasuna që shtu këtu rapi i ligës, dhe që ku ju ka hi trejneri në zhveshturi ju ini. Tha, po, dëni me rapi i ligës, shumë le të keni, kur gjë më zbani edhe beti pi ligës. A nëse dëni me metë në ligë, tha, veç ju vynë një barazim, se këni na e kishluen kë Real Sociedadi me Barcelonën, edhe ju vynë këtë gjithë shush barazimi, edhe lojten e bënën barazimin me të në ligë, edhe neve si familje, veç një barazim në vynë. Pa mamë rëdjarë jam, kur nuk u mushe menë, kur nuk u rrite. E dhe ti me mamë, kur si morë rrështë qëto që po t'i thamë one? One? Po dhe normal, kur, kur. O qëto paralelit që po t'i të riki. Pse gjithë dush mu konë nervës qështu. Ana, kem tash gzim, kem hare, kem zia fest që i thujnë këta të tovës. Zia fest? Po dhe, po. Pse dje që dula, me këshyru Sasunin që kësh. Po e poshat agentin e bankës që dhe kemi na morë banesën. E tja që gishtin e mesëm. Tim të thonë që zbani e që gishtin. Po jo, pra. Së është edukat. Jo. Veç po të knaqke këtu mena, po të knaqke o mam, po të knaqke këtu jakëm që gishtin e mesë. Ajde, mam, ajde që mos e bënë për mu, se unë e këtë kokna ljopë këtë budalë, po bënë për qikën tonë, për mesën tonë e bënë. Edhe një me, ku marru më të falzu, Liza shtatë zonë. Me shapinin, a? Më si të ujtë e djallit gjapin, se bolli mirë, ajtë se e pusë qika e shëndërën, në bretkus. Liza, shtatë zonë, më këtë katunarën e vogël, a? Po, po, po bëjshin kësi katunarën, ma të vogël kanë mi buhe, gjithë ka kanë muhenë në përqotë, kanë me të jo, ma. Pjallishin emnin, në qikës me vlana e djallit abaz, me së. Qërë mërë qëfare emnave? Qërë djallit e mësë që ditë, nëse një ditë vinë, edhe na lidhe një deve për abanesës. Po, ajë përtiri jo Sasunës kishë deve, po edhe për moj kënë shpi. Tha shumë shtrejt është me moj deve, se adinëso shumë pa ajshin, edhe ujin që pe pishin, pi u shkoj kënë shpinë. Tha me në neve në shpinë, me në shkinë një kur të pinë që. Kur të pinë ujë kështë shumë, e kur të s'ki ujë. O, Anton, në nuk që si është e? A ti qka i kom gjithë në nuqit në qontë? E qëfar i ke gjithë? Kalzo, kalzo, qëfar i ke gjithë, hajtë. A s'far. A oni, be, mo kalzoni. Ashto, a be, a ka për të ngër bukë të vas, nuk ka. A? Po si, a ka dhe një restoran me ushqimet të detit, shembul salmon me gjizë, e këto sendet, a? A? Ka s'far? Nauk. Nauk? E po atërë... Gja fajtim me qëba, pa gja fajtim? Fatja. Baj. Gja najshim, a? Jo, jo, s'pja najshim. Përpresim gjyshën. Aha, gjyë është e kjo? Kaviar. Aha. Vani... Pak, më të falë njësi erë alkohol, me. Ha, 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 ha.
në koridor, që aty i qova një dy gota, se adem tin zateje, se pedi që po të vjen mërzije, adem kështu pal-kal. Po nuk është puna të mërzijeve me kënë tonë. Problemi është se është shumë e dëmshme për shëndetin, për ato është haram. Po, kredia është ma e dëmshme për shëndetin, ku me gjithë një qasi kredie pa alkohol, se... Po, së rej njërëzit për herë të pëgujnë kredit, juve. Falë gjithë pas. A je i bom si një ataj? A jo, jo, jëmë tutë shumë. Jëmë tutë shumë. A mu? Të shumë? Pasha? Shau ka me bona? Ta kujtoj se vesh më treshtim, për shau. Ka dalë dhe gjithë. Do më falni mu se të dalë pak të marrë ajerë pasta, nuk ndajhem merë, nuk ndajhem. Shumë e ki haqi babën e mirë, a? Shumë, është sikur ai fester të Adam's Family. O, gjizlej këti ka hara. O, Haji Baba! Haji Baba! O, Haji Baba! A? Ka dole për gjike morë, of, ka dole sabër, se gjizlej këti. Nuk i do gjizlej këtë, po me qitë për gjepi. A më njua, njua, pëse e këzdi që ka qëmë? Po, si be më këzdi që, si, ka më zote mu, si më këzdi që. Po, pëse së unë gjeshtë hash bukë? Po ku e di unë që kemë vë farë ushqimi ushe jetë? Mish ke obe mish qure. Kusht ta? A kemë gjitë e vetë me mishin e miskës? Nuk se kom gjitë. E po atërë? Si më vëzohan, për mundion të mdallë me ndohet e gjithë me më konfjet, be e... Taj... Si nuk më kalzatëm? Po u frekshëm, beba, u frekshëm se thash mu vaj punat danë asë unë e du shamë lizën. Po te, po dalë jam una. Si të dalë për grozë që e du shte, ja? Taj, kalan mendja, asë kalan mendja. Ama, i homi nervëzohan se shumë ke kalza. Ki e drejtë. Falë, për asham. Po që, falë, falë. Më frekë shumë bebatë të kalzuj. Po pëse u frekë të më kalzush? Po së thash se di si dhe e marsh. Kalzum shtej në një sentë. E, di shtej kushte jo në gjion shte? A po, po ato e ku marrë në saj une, e në me lizën ku në fullë, për ato e ku marrë saj, hiq më rej rahat për ata. Shtej dhe më thonë une, jom rahat, jom shtej, shtej jom rahat. A më du të kalëgjë një sindë. Kjo i në gjë. Kjo mu është të me qitë mendë, ose dëmboj e budalë, dëmboj e dë shkoj dhe me thanë në spitalë dëmqoj e kjo mu. Si mu vërëndi, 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 vërëta, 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 do flesh me ne, zdo flesh me ne, ku shë bleve, pëse e bleve, ku e qove, me ku e qove. Pak njeri, me thanë, e sabrit i ka ardhë, gjdo i kofini ka kalau, mu. Ha? U pëse i shajta këtë të tof? Për ta i shajta. U ba tha shtaj si me cacën e këtive, e dijen e mes keq. Gjina, di malin di qesë në lutë, s'ken ku trenë, s'ken ku të finë. E shtaj më thotë, ti do flesh me ne këtu? Ha jo, thera saj. Që dha me babën? O është një shkrimtari njoftët, shami njoftët e shtaj. Jemi një ka pak nga trauma, së një thamë si duhet. Njeriu mos mirë njohës, njeriu mos mirë njohës, është njeri ma i keqë në botë. Pa pa, katastrofe, i në gjë është e tamë. Thojnë andajti, beno? Ju njeva, ju njeva. Unë e mendoj që unë edhe Haji Baba mund të andajmë shumë shlirë salonin atë flemë këtu. Po, ajë nuk fjenë salon. Po, samëra, po qëtu janë kushtë të ashtë zamër? O, e di une, a i do në ngrejt, sabat, falet, qëllujet televizi, nuk gjojnë a i të finë në salon. A nuk bënë mësë më falë me në gjeza? Nuk bënë, se është vakti. Po, jo, jo, nuk bënë, se e kumë letëzo dhe one, se kë e zatë me jo sasunës falet, mam. E a i thëjke që nuk bënë që është në me ti këbo, nej, se ta shë kam blimë Barcelonë. Nalu, nalu, bërdjohalli jam, nalu, rritu pak. Po, shtovanje? Se mëre po folë sërbisht? Po, tash të provoj njerë sërbisht, se unë kuru apë selam, ju nuk më thkeni selami. Nuk është merë më thkejat selami. Urnani, zatin e që, mund edhe me bëho shkanë gjitë këtu. A, nuk, se mëre do qipsin që marë mali të hapak qipsit, ha? Ajde, urna, ullem i të bisedojmë për disa gjanë. Urna, ullem. Faleminderit, Inge. Ti po anë qipsi? Po. Nuk hangre bukë.
Po jo, prese na kemi kujdes për musafir. Po... Kështu që... Si do të flejmë sonte? Si do të flejmë sonte? Ha? Dhe fitë e soba jo dhe i gjë. A, s'ka shansë. Flejmë i bashk! S'po bëjtë, ha? Unë nuk e lëshoj dhomën teme. E lëshon, e lëshon, e disa merë dhe lëshoj, se unë e ku pagu, Inge. Unë e ku më gjeja ta. Po bolni për ma, bolni mo. Tajme a gjinë dhe tini në salon. Gjisha në të vetë, unë e me lizën të oda tjetër. A jetë sa një bukë ta unë. E janë nëmi mishit qipë sa shta i ke gjithosh. Jetë këta unë gju. A një bukë rasë një qataj në asë një zonë nuk e du. Ata i ngrau bënë ma një kafe, se s'ka në rinë buke. Me një herë, zemër. Nëjësi ma që bëva? Ajde për hajë koftë, ajde ta nëjësi mua bjeti. Jo, jo, mës me nëjësi se... Shumë nëjësi po nona pa... E prejë, shumë dajë të ufri. Ajo pi jo, pa të të nësima dëvënja. Ka shumë shtrejtësht me mojt dive, se adinëso shumë pa ishin, edhe ujin që pe pishin, pi u shkoj ke në shpinë. Pra me në njeve në shpinë, me në shku ujin kur të pinë kështë. Kur pin ujin kështë shumë, e kur të ski ujin... Ky serial mundësohet nga Telkos, Qendra ACI, Itko, Patos, Unisolar, Melodia PX, Momo Rent-A-Car dhe Premium Residence.